Ambasadori amerikan e Yurikim ka bërë të ditur se ditën e sotme ka folur me ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi dhe me shefin e shtabit të përgjithshëm General Brigadier Ben Kingjin rreth incidentit që ndodhi mbrëmjen e së shtunës në uzinën e përpunimit të armëve në Gramsh. Përmes një postimi në Twitter, Kim thotë se SBA-t qëndrojnë krah Shqipërisë, pasi autoritetet të hetojnë plotësisht për të përcaktuar faktet dhe për të mbajtur përgjegjës përgjegjësit. Postimi i plotë i ambasadores amerikan e Yurikim. Un fola me ministrin Niko Peleshi, shefin e mbrojtjes General Kingjin. I uroj shërim të shpejtë ushtarëve të plagosur mbrëm duke mbrojtur objektin ushtarak. Ne qëndrojmë alatin ton pasi autoritetet hetojnë plotësisht për të përcaktuar faktet dhe për të mbajtur përgjegjës përgjegjësit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.